Andras. Ka rregulla përpara se të futemi? Po, po. Nëse futeni në një çadër mongole, nuk mund të prekni portën. Nuk mund të hyni me një kamzhik me vete. Burrat ulen në perëndim dhe grat ulen në lindje. Nuk mund të prekni as ballin e një fëmije, dakord? Dakord. Harrove që nuk duhet të mallkojmë qenin e kalorësit, apo jo? Edhe unë e kam dëgjuar këtë. Atëherë kam xhikun lëre jashtë. Dakord. Edhe mos prek ballin e fëmijëve. Veçanërisht jo me kamzhik. Ni hao. Xie xie. Ni hao, ni hao. Ni hao. Femeno. Xie xie. Ni hao. Femeno. Pra, ulemi në perëndim. Po, grat ulen në lindje. Arsyeja, thot Zio Zingu, është sepse në anën lindore të çadrës, grat mbajnë nenët e kuzhinës. Ndërsa në perëndim të çadrës burrat vendosin mjetet e tyre. Zio Zingu përkthen për ne edhe gjuhën mongole, edhe zakonet e vendit. Çfarë duhet bëj tani? Përpara se të pish duhet të ngjyesh gishtin tregues. Bëje kështu. Dip it. Do like this. Kjo tregon respekt ndaj parajsës. The second is mr respect. Me gishtin e dytë tregon respekt ndaj tokës dhe me gishtin e tretë respekt ndaj paraardhësve. Pra një për parajsën. Një për tokën dhe një për paraardhësit e mi. Tani ktheje. Ta kthej? Po. Shpirtrat godasin goxha fort. Shumë e fort, vërtet e fort. Shumë mirë, vendose kështu. Shalli blu për mysafirin është shenjë respekti për mongolët. Ndihem shumë i nderuar, Jeff. Mendoj se gjërat do të ndryshojnë akoma më shumë. Këtu pranë, sapo kanë zbuluar rezerva qymyrguri. Dyndje e njerëzve dhe makinerive mund të bëhet pengesë e madhe për ruajtjen e kësaj kulture. Zio Zingu na tha se po na prisnin me rastin e Nadamit dimror. Nadami është traditë në Mongolinë e brendshme? Jo, është fest moderne, vetëm për turizëm. Vetëm për turizëm? Po. Pra e kanë ndryshuar festivalin e vjetër, festivalin që ka ekzistuar që prej kohës së Gjingis Khanit. Vështirë të besohet, por në vitin 2000, qeveria kineze e filloi Nadamin dimror me qëllim tërheqjen e turistëve. Një tjetër ndryshim në mënyrën e jetesës për një popull që dikur kanë qenë bari nomad. Po ta mendosh, në 20-50 vitet e fundit, kanë ndryshuar shumë gjëra nga jeta e tyre. Dikur ata ishin nomad, ndërsa tani qeveria kineze u ka thënë të qëndrojnë në vendbanime të përhershme. Tashmë burimi i jetës për ta është turizmi. Në këtë zonë, turizmi ka ofruar disa vende pune, por në rajonet të tjera të Kinës, njerëzit detyrohen të largohen nga provincat e tyre për të punuar në qytete, si punëtorët që takuam në Pekin. Zio Zing, a vinë shumë turist këtu? 1000 deri në 2000 turist në vit. Po, 2000. Erdi koha për Nadamin. Por sot të pranishëm jemi vetëm ne. Ndoshta për turistët është shumë ftohtë. Por ne duam të shohim. Le të fillojnë lojrat e meshkujve. Shkojmë. Mirë pra, ja të kemi në festën e Nadamit dimror. Si pas të vetëmi të regull, umbet a i që bie në toki pari. Je gati të hashbor? Jam gati të të bëj ty të hashbor. Filoj me 16 bura dhe bëj mundje në qift derisa të mbetet i fundit në këmbë. Në raundin e parë unë dhe Piti po mundemi bashkë. Nuk kemi asgjë kundra. Të kam në dorë. Unë të kam në dorë. Të ra shorti, vllai vogël. E di çfarë, Jeff? Nuk është çështja te përmasat e qenit në betejë, po te përmasat e luftës tek qeni. Ky qen këtu ka kohë që mbahet i lidhur me zinxhir, por ama është gati. Ready?
yourself on. Dust yourself on. Gjingis Khani i vinte ushtarët e tij të bënin mundje që të ishin sa më në formë. Si vlezër, na pëlqen edhe neve një ndeshje e vogël. Më fal që të munda, vllai madh. Të lash vetë, sepse nuk doja që të përballesha me një prej tyre. Por ti do të shkëlqesh. Shko mundë dhe na ndero. Çka për të vrarë? Jeffin e munda dhe u gëzova. Por tani duhet të ndeshe me një mongol. Sipas genealogjisë, ekziston 8% mundësi që kundërshtari im të jetë një pasardhës i drejtë për drejtë i Gjingis Khanit. Më mirë Piteri se sa unë. Tani e ka punën pisk. Po shtëngojnë duart, por tani fillon për leshje. Ka për të vërtitur si një dordolec. Po përpiqet të realizoj lëvizjen e vjetër friksuese. Të shohim si do të veproj. E gjitha është strategji. Jepi Peter. Të lumt, të lumt. Bërë sa munde. Ndjehem krenar për ty. Por una ma të lash vetë fitoje. E lash vërtet. Punë e paqme. Si mund të mos ecim drejt perëndimit të veshur në këtë mënyrë? E di, Jeff, them se Gjingis Khani do të ishte krenar për vëllezërit Hutchins sot. Them se ke të drejtë. Më duket se po mbien pantallonat. Ti e di që të lash vet fitoja? Me uljen e temperaturave gjatë natës, jemi të lumtur që ndodhemi brenda çadrës. Duket një vakt me shumë kalori. E them se një ushqim si ky është i domosdoshëm nëse do të ndjehesh ngrohtë. Më hidh pak çaj, të lutem. Ky është çaj me qumësht të jaku apo jo? Yeah. Po, është e shijshme. Ka shijen e qumështit të kripur. Jo keq. E mbyllim për sot? Po, flem. Rehat? Po. Sot është gara e gjuajtjes me harp, por nuk besoj se mund t'i mundim Gjingis Khanët as në këtë lloj loje. Drejtë në shenjë. Me këta duhet të trajnohemi. Pa tjetër. Herën e fundit që kam gjuajtur me ark, isha në moshën 5 vjeqare, me arkun tim të sajuar. Po e mbaja me kokë poshtë. Mrekulli. Krahun drejt, kokën drejt. Ja pra kështu. Unë sa po godita shënjestrën. E di të lumt. Unë për pak godita ata të dy atje. Ishte pak lart. Shiko harqet që përdorin. Veshjet e tyre janë të vjetra dhe tradicionale, por harqet shohin nga e ardhmja. Harku modern duket si shenjë ndryshimi. Por vetë sporti i ka rënje të keshkuara. Kjo ishte për ta si stërvitje, që të rrisnin aftësitë e tyre në luftë. Me siguri edhe për gjuhëti. Shenjestrat e tyre janë në tokë edhe...